Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Deputetët e opozitës para fillimit të seancës së kuvendit kanë kritikuar kryeministrin Albin Kurti lidhur me vendimin për durimin e tokës për manastirin e Deçanit. Sipas tyre, kryeministri Kurti e ka mashtruar opinionin sa her ka folur për dhënien e tokës për manastirin, duke përmendur edhe kundërshtitë e Kurtit sa ishte në opozitë. Vendimet e gjykatës kushtetuese të Republikës Kosovës janë të pakontestueshme. Dhe kur them të pakontestueshme, nuk kupton që ato dhe janë të patushme. Më shreje pjekurisë demokratike, fillimisht për një shtet dhe një shoqëri. Edhe ky ka qenë qëndrimi ynë në gjithëhershëm si lidhje demokratike e Kosovës. Patkesisht, zoti Kurti ka zgjedhur me vendi të plot që mbi kauza të tilla të rrejshme ndërtoi bazën për ardhin pushtet. Dhe tani në pushtet ka kuptuar se kauzat e rrejshme shëndrojnë, por gjithsesi ato janë të dëmshme. Ajo shpreha e popullit edhe fik edhe korrit. Po na ndodhë fatkesisht me Kurtin, mënyra se si ky po i trajton aleatet, edhe obligimet që i ka marrë me aleatet, do t'i kushton Kosovës. Pa, do t'a kemi një presion vazhdushëm për shumë të tema tjera. Rrugës do t'ishte që pas kësaj që i ka ndodhë dje, që Kurti të rikthehet në planin franco-gjerman, për shkak se është një për Këshillin e Evropës, antarësimin e Këshillit të Evropës, Kosovës për i kërkohet një paket i masave. E ne për me mujtë me ecë drejt NATO-s, do të na duhet me marë kandidaturën për BE. Pa, çka do të na kërkohet në kandidaturën për BE, dhe si do të mujtë ecë një drejt NATO-s, pa folë tu për antarësimin në KB. Pa, kjo qeveri për i hargjon këtë katat në dorë. Dhe kjo qështje nuk do duhet vindë dhe në të ditë, kjo qështje do duhet ishte përfunduar, konform vendimit të gjykatës kushtetuese. Mirë po, normalisht tashme po i kthehet bumerang, pra vet njeriu të cilin e ka tashme e kishte ndërtuar një kauz mbi një çështje të tillë për disa vite më radh, pra kishte pas një angazhim politik dhe ishte rrit mbi disa kauza të rrejshme, të cilat do t'i bllokonte dhe nuk do t'i çonte përpara kur të vinte pushtet. Kryeministri Albin Kurti dje në mbledhjen e qeverisë ka kërkuar nga Agjencia Kadastrale e Kosovës që ta zbatoj akt gjykimin e gjykatës kushtetuese për dhënien e 24 hektareve tokë në pronësi të manastirit të Deçanit. Ky vendim i gjykatës kushtetuese ishte marrë në vitin 2016, por ishte kundërshtuar atëherë nga lëvizjavë të vendosje, por edhe nga komuna e Deçanit. Por pas kushtëzimit se antarësimi në Këshillin e Evropës lidhet me zbatimin e këtij akt gjykimi, qeveria vendosi që kjo të jetësohet. Ndërku ka pasur reagime nga opozita ndryshe nga ndërkomtarët të cilët e kam përshëndetur këtë vendim të qeverisë. Por cila është rëndësia antarësimit në Këshillin e Evropës, e cila është si një paradhon për në Bashkimin Evropian. Të gjitha shtetet kandidate për antarësim në Bashkimin Evropian, paraprakisht duhet të jenë antare në Këshillin e Evropës, për ndryshe antarësimi është i pamundur. Organizata më e vjetër ndërkombëtare në Evropë, Bën Bashk 46 shtete antare, promovon dhe mbron demokracinë, të drejtat e njeriut, si dhe sundimin e ligjit. Për të qenë antar i Këshillit të Evropës, duhet të plotësohet kriteri kyç gjeografik. Mirë po statuti i kësaj organizate specifikon se ndonë se antarësimi është i hapur për secilin vend evropian, duhet që ai vend të përmbush standardet specifike demokratike dhe të drejtave të njeriut. Këshilli i Evropës ndihmon shkëmbimin e praktikave më të mira midis shteteve antare, nxit bashkëpunimin politik dhe dialogun midis shteteve antare, u ofron atyre programe për ndërtimin e kapaciteteve, si dhe promovon bashkëpunimin kulturor dhe atë arsimor. Këshilli i Evropës është organizatë meritore për heqjen e dënimit me vdekje në kontinentin evropian. E arritura më e famshme konsiderohet miratimi i Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut. Pas kësaj konvente u krijua edhe Gjykata Evropiane për të drejtat e njeriut, më e larta gjykatë në Evropë. Është ky institucion ku qytetarët mund të ngrenë çështje nëse konsiderojnë se ndonjë vend antar i ka shkelur të drejtat dhe liritë e tyre. Këshilli i Evropës ka miratuar një sër konventash që kontribuojnë në luftën globale kundër terrorizmit, trafikimit të qenieve njerëzore, pastrimit të parave apo krimit kibernetik. Fokus të veçantë ka çrënjosjen e racizmit dhe ksenofobisë. Ndonë se shpesh kriot nga tres me Bashkimin Evropian, Këshilli i Evropës nuk është pjesë e strukturës së BE-s. Pavarësisht kësaj, konsiderohet si paradhon për në Bashkimin Evropian. Asnjë vend nuk është antarësuar në Bashkimin Evropian, pa u bërë paraprakisht antar në Këshillin e Evropës. Më
Me kërkesë të 40 deputeteve opozitar, kuvendi Kosovës është bledhur në seancë të jashtëzakonshme ku po diskutohet për tenderet një burimor. Partitë opozitare kanë akuzuar partinë në pushtet se me këta tender po e dëmtojnë ekonominë e tregut dhe se janë burimi korrupsionit. Kontrata një burimore që kapim lerën e mbi 220 milion eurove, 20 deputet opozitar thirën seancë të jashtëzakonshme, aty ku u tha se këto kontrata janë burimi korrupsionit. Bugjeti i shtetit dëmtohet me kontrata një burimore sepse nuk merret vlerë për para. Projekti kushton më shumë dhe kualiteti ka mundësi të mos jetë më i miri. Për më tepër, kjo është ndërhyrje e shtetit në ekonominë tregut dhe ndikon në deformimin e konkurrencës së drejtë. E mbi të gjitha, këto kontrata janë burim i korrupsionit. Vetëvendosi tha se nuk ishte nevojë për këtë seancë të jashtëzakonshme me që raporti është publik që 10 muaj. Se kuptoj se ku është relevanca e kësaj seance dhe opozitëbërjes tuaj, në vend që të kemi seancë tregut, ku i trajtojmë dhe i votojmë marrëveshjet ndërkombëtare, që po presim mbi një vit pa u votuar, ligjin dhe çështjet e tjera, ju e keni hallin të kauzat falso, që po mundoheni të dërtoni e të cilat fatkeqësisht nuk po ju funksionojnë. PDK ka kërkuar që për këtë të themelohet komision hetimor në kuvend. Ka material të mjaftueshëm për prokurori. Dhe mendoj që hetimi parlamentar do t'i kanalizoj qartë dhe do t'i procedoj në prokurori të gjitha ato kontrata të cilat shohim që ka arsyeshmëri të mjaftueshme që ka elemente penale të cilat duhet të hetohen. Besnik Tahiri i AAK-s tha se këto kontrata dëmtojnë konkurencën e lirë. Tregojnë se janë mjeti më i mirë potencialisht për dëmtimin e konkurencës së lirë, për korrupsion dhe për favorizim nga sektori publik për sektorin privat. Në fund të debatit pritet të dalë në votim rezoluta e propozuar nga thirrësit e seancës. Shikues të nderuar, këtu e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, ndërkësh do të lidhemi tani drejt për drejt me mbledhjen e jashtëzakonshme të asamblesë komunale në Prishtinë, e thirrur nga këshilltarët e lëvizjes vendvendosje për emrimin e kryesuesit të kuvendit komunal. Deri në edicionin e radhës, mirupafshim.